Miqtë Rezedielli, rikthehemi përsëri bashkë, kemi në një tjetër hapësirë tonën, ku besoj do t'ju bëjmë shumë kurioz në atë çka ndodh nëpër Shqipëri. E kush tjetër përveç kolegut Ilir Mati mund na e tregoj këtë askush. Përshëndetje Ilir, faleminderit që je rikthyer. Në fushën e udhëtimeve, në fushën e shtektimeve, se çfarë ndodh në Shqipëri janë gjithë ata reporter, kolegë tanë, gazetarë që informojnë. Ne shohim në fokus tjetër, i shohim të çliruar nga paragjykimet, nga opinionet dhe nga sensi ndoshta informativ i mirëfillt i fjalës. Unë duhemi të jemi më të çlirët, më të freskët dhe të japim atë çka njerëzit duan në një mënyrë tjetër, apo jo? Ju jeni një nga personat që nuk rini kur pa udhëtuar. Po. Ku keni qenë së fundmi? Çfarë na keni sjell? Së fundmi kam shëtitur në veri të Shqipërisë edhe në jug Shqipërisë. Përgjithsisht më interesojnë tani vende që janë pak të vizituara, ende pak të vizituara nga turistë, nga udhëtar. Nga udhëtar, se duke vënë në dukje këto vende, atëherë bëhet ne i shërbejmë më mirë atyre që na ndjekin. Për të shkuar për t'i parë edhe këto vende që ndoshta janë pranë vendit ku ato bëjnë pushime, njerëzit bëjnë sot pushime, edhe nuk i dinë. Siç është rasti për shembull në Tiranë. Në Tiranë tash është një qytet i madh. Po themi që e njohim Tiranën, s'ka vend që nuk e dim që mund ta shohim në Tiranë, po. Tani Tirana brenda një 10 vjeçari është dyfishuar. Edhe shumë njerëz që kanë ardhur të banojnë Tiranë, ndoshta janë pak të informuar mbi ato mundësi që jep Tirana për të kaluar një mbasditë të bukur me fëmijët, për të kaluar një mbasditë të bukur me shokët, për të bërë një shëtitje të bukur. Gjitha këto. Unë ishte udhëtimi, shtegtimi im ishte në muze, në muzeun e ushtrisë shqiptare. Kam bërë një muze. Çfarë ju bëri përshtypje atje? Pse u ngacmuat për të shkuar atje pikërisht? Po, sepse shpesh flasim për ushtrinë shqiptare, shpesh flasim për edhe shohim karakatinat që ushtria shqiptare ka lënë në territorin e Shqipërisë, bunkerë dhe gjëra të tilla. Gjithmonë jemi në njeriu është në një sasi të madhe informacioni mbi këtë ushtri. Themi ushtrinë mbas luftës së dytë botërore, edhe ushtrinë nga 1912 deri në kohën e mbretërisë, pastaj ushtrinë e kohës së mbretërisë, pastaj ushtrinë nacionale çlirimtare, pastaj ushtrinë e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Tash është një ushtri tjetër, sepse ushtria e Republikës së Shqipërisë. Ne kemi 3 republika, po të themi që nga Republika e Fanolit, pastaj Republika e dytë, kjo i bie tjetër Republika 3. Atë gjithë kjo historie e kësaj ushtrisë së Shqipërisë, e këtyre ushtrisë të Shqipërisë, është treguar në një muze. Unë kam prur dhe disa. Po, janë disa materiale të cilat do të transmetohen gjatë kohës që ne bisedojmë. Mirë ishte që ti ne të flasim. Po, ja këtu jemi. Po, ja, këtu është në po. Dhe ky muze është i ndërtuar në mjediset e shkollës bashkuar. Sot Ministria e Mbrojtjes. Është një muze i ndërtuar me kujdes. Këtu jemi në pjesën e jashtme, janë të vendosura këto mjetet luftarake që ishin në dispozicion të ushtrisë shqiptare. Siç është ky avion që ishte një... Sa lloj avionësh kanë qenë? Kemi dëgjuar... Ky ishte avion për përgatitjen e pilotëve në shkollën e aviacionit. Kemi dëgjuar për avionët MiG. Ka prej tyre? Po. Ky është një helikopter. Këto janë MiG-ët. Të gjitha këto pajisje janë të vendosura shumë bukur atje. Edhe për mua që kam punuar në ushtri, ishte e këndshme të bëja një vizitë të shikoja këto mjete që unë i njeh. Po shumë interesante është dhe për fëmijët. Pra është një vend i vizitueshëm nga kushdo. Është vend i vizitueshëm, në mënyrë që njerëzit të shikojnë faktet, edhe mos ta bëjnë histori me opinione. Që ishim në më parë të shty për të mjeruar, ishte një vjersh e Zini Sakos që na mësonin dikur. Po jo me opinione, janë dhe faktet, ato që e bëjnë historinë më të bukur dhe edhe kur shikon faktet, pastaj shikon që për çfarë ishin, pastaj i shikon një herë ato, pastaj fillon dhe studion, pastaj kupton që të kuptosh në tërësinë e vet se
cili ishte qëllimi i asaj ushtrie, cili ishin detyrat asaj ushtrie, si kanë kryer detyrat asaj ushtrie, kur filloi kjo ushtri, kur e mbaroi misionin e vet. Për çfarë vlen që dikush të vizitojë një paraqitje të tillë, si në ambientet e jashtme dhe në ambientet të brendshme? Vlen pikërisht për këtë që thash, në mënyrë që ne të kuptojmë historinë tonë, të kuptojmë historinë tonë nëpërmjet fakteve. Për shembull, unë t'i ke thënë një fëmijë gjyshi që unë kam qenë pilot, ose unë kam qenë marinar, ose unë kam qenë kështu, edhe pastaj shkon dhe i tregon atje, ja, unë kam qenë pilot në këtë avion. Është gjë e këndshme që ruhen objekte të tilla, le të themi, dhe ruhen me fanatizëm, është gjë e mirë, ashtu si çdo shtet bën. Është një muze i këndshëm. Po bëjmë ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Është një muze i këndshëm. Domethënë, më vjen mirë, domethënë, këto mjete, këto pajisje të ushtrisë shqiptare sot nuk janë më në shërbim. Janë shkatëruar, shumë prej tyre tanket, për shembull, janë shitur për skrape etj. Po një tank i vendosur atje, ose një kuverta, një katri sili rus, kishte 68 katra sili rus Shqipëria. Nuk e në punuar vetë në nëndet, unë kam punuar vetë atje. Domethënë, gjithë puna është, kur shikon këto fakte, atëherë është kupton më mirë se këtë ushtri, domethënë, si u ndërtua kjo ushtri, për çfarë u ndërtua, si shërbeu, si plotësoi detyrat e veta, a është përdorur apo s'është përdorur për qëllime policore, kundër popullit vetë, etj. Çdo shtet duhet ta ketë ushtrinë e vet, si do të qoftë. Të mirat dhe të këqija të kësaj ushtrie shkon dhe i shikon aty nëpërmjet fakteve. Folën vetëm për periudhën e pas luftës së dytë botërore të Republikës Popullore Socialiste e Shqipërisë, po aty ka dokumenta dhe mjete që janë përdorur nga ushtria më përpara, edhe nga ushtria e mbretërisë, edhe nga ushtria e përnjëherë, mbas 1912-s, Shqipëria kishte një forcat armatosura, siç kishte pastaj edhe mbas konferencës Lushnjës, kongresit Lushnjës, siç kishte pastaj edhe në kohën e mbretërisë, edhe siç mund të pasurohet edhe në ditën e sotme. Muze i këndshëm. Pas këtij muzeu, ku ju shtyu kurioziteti të udhëtonit? Tani, unë kam shkuar dhe në Presp. Prespa është... Si është situatë, si është gjendja në Presp? Si e gjetet Prespën kur vajtet? Fillojmë kështu, që në Preps tash ti shkon shpejt e shpejt. Domethënë, është një rrugë automobilistike e këndshme që shkon deri në Kufi, shkon Maqedoni pastaj. Kufi i Goricës është. Domethënë që nga Korça tash ti për të shkuar deri në Presp është gjysmore. Është gjysmore dhe kur mbrin në qafë, atje edhe kur shikon atë liçen, ke parë liçenin e Ohrit, që është në 600 metra mbi nivelin e detit, pastaj shikon një liçen tjetër që është 800 metra mbi nivelin e detit. Edhe është një liçen shumë i bukur, një liçen që është pjesë e 3 shteteve, bëjnë kufi 3 shtete aty, Greqia, Shqipëria, ka një ishull shumë të bukur, ka fshatra shumë të bukura. Tani, unë ftoj që bashkë me shikuesit ndjekim disa momente, pa komentet tona, ku në fakt kolegu Mati qëlloi që të filmonte pelikanët. Po, një koloni, jo, atje rrojnë pelikanët në Pres, po një koloni, ti jesh pranë atyre në një koloni, sepse liçeni është i madh, pelikanin atje e shikon, sa herë që shkon e shikon, po do shikosh 1, 2, 3 pelikan, po një koloni, kështu që në këtë rast ishte herë e parë, mbas shumë udhëtimesh që unë kam bërë atje, herë e parë që unë ndodha dhe më erdhi mirë që kisha kamerën, edhe që ashtu, mirë keq, po
ato i regjistrova. Në ç'gjë është liçeni Prespës aktualisht? Është i mbushur, se këtë vit është me ujë më shumë se sa vitet e tjera, po ajo që është atje është kontakti me njerëzit. Njerëzit e zonës? Aty në Presp jetojnë komunitet që flet me dy gjuhë. Janë Maqedonas dhe që gatuajnë shumë mirë. Gatuajnë atë peshkun e gjallit shumë mirë. Edhe të presin mirë. Është kënaqësi, domethënë, tash i kam bërë restorante të vogla. Kam bërë në një hotel të vogël. E kam parë është e këndshme sepse atje të presin edhe në shtëpi. Domethënë, mund të shkosh edhe mikpritja nis në shtëpit. Në shtëpi tyre. Sigurisht tash mikpritja kundër pagesës, sepse ka shtëpi që janë që quhen në guest house, domethënë shtëpi pritje për turista. Po, është shumë interesante vizita atje, sepse ka lidhje edhe me një dëshmi që na vjen nga Herodoti. Presid është i shkruar emri i liçenit, i atyre liçeneve, tek Herodoti është shkruar Presid. Edhe ky emër ka mbritur, ka ardhur deri sot nëpërmjet gjuhës shqipe, nëpërmjet gojës shqiptare, Presita edhe Prespa, domethënë pas 2400 vjetësh duhet gjuhëtarët duhet shikojnë se sa pak kanë ndryshuar kjo fjalë. Edhe shkon me atë që çabej thotë që gjuha shqipe ndryshon pak. Është një destinacion i mirë për të kaluar pushimet, për të shkuar? Të preki çik në atë pjesën tuaj që të gjithë, unë jam interesuar për këtë, sepse her pas here më japi mundësi kompanitë turistike që të shkoj të shoqëroj grupe turistash. Edhe është shumë interesante që të dëgjojmë se ç'thon të tjerët për ne, jo se ç'thojmë ne për vendin tonë, se askush nuk beson se çfarë thotë i për veten. Por mendimet e tjerëve, mendimet e atyre udhëtarëve, ato përbëjnë një vërtet një dëshmi reale fundit, një fokus real. Që si është Shqipëria, si është vizita në Shqipëri, si është shërbimi që bëhet ndaj turistëve në Shqipëri. Edhe janë, domethënë, të gjitha janë pozitive. Njerëzit kur vinë në Shqipëri, vinë në mend kanë një aventurë. Që nga ideja për të ardhur në Shqipëri është një aventurë. Pastaj kur vinë këtu edhe ju realizohet se kam bler një ëndër për të vizituar Shqipërinë. Pastaj kur ju realizohet ajo ëndër është gjë shumë e bukur, sepse ti realizosh ëndrin e njeriu është gjë shumë e bukur. Dhe ju del Shqipëria ndryshe nga ajo dogmë që e kishin menduar. Domethënë nëse e kishin menduar nga burimet e informacionit, sepse në Europë për shembull gjithmonë është e pranishme kronika e zezë. Atëherë kur vin këtu edhe shikojnë realitetin, aty shikojnë një gjë tjetër, edhe kjo bëhet një tam-tam që shkojnë dhe thonë tjerëve. Pas Prespës, ku në Prespë, sepse udhëtimin e keni bërë, po e bëjmë tani bashkë me ju tani. Unë isha në është shumë e bukur, në kolonjën tënde, nga është origjina e familjes. Unë e kam njojtur papën tënde, e di që është nga kolonja edhe afër Barmashit, nga ajo është. Zona e Mesares, një plajë e bukur. Shumë mirë. Aty janë disa rënoja prehistorike, të cilat nuk janë të shkruar. Nuk janë të dëshmuara. Nuk janë të shkruara, nuk ka ndonjë artikull për ato. Unë kam kërkuar, por s'kam gjetur. Cilës periudhë përkasin? Janë mure në të thatë, domethënë pa llaç, domethënë kur themi pa llaç e në të thatë, atëherë për njerë e dim që është përpara se sa të shpikej llaçi, betoni u shpik nga llaçi u shpik nga romakët. Domethënë romakët erdhën 168 para Krishtit. Atëherë shohim se edhe emri kolonjë që ju keni është emër dëshmi romake, sepse ishte një koloni romake, ka dhe shumë topolime, edhe emri Vjos, për shembull, është Vojusa, që i thonë italianët Via Aos, Aos është emri, është emër dëshmi romake, edhe ka emër Bënjë, ose Petran, ose Batlonj, janë gjithë emra këto që janë dëshmi të perandorisë romake, siç është edhe kolonja tuaj, e siç janë dhe këto mure. Po, jemi duke i parë. Realisht... Këto janë muret, këto janë disa muret tjera që janë në Ilias. Në Ilias ka shumë njerëz që shkojnë në Buzdetin e Jonit, por pak njerëz e dinë se Ilias nuk ka të bëjë me emrin e një pashaj otoman Ilias. Kjo është... Rikthehemi përsëri në zonën. Kjo është në Presp dhe këto janë pelikante Prespës, ajo është ishulli i Prespës, dhe atje në ishull
është një kishë shumë e bukur, edhe ka një histori shumë e bukur të një shënjti, shën Vladimirin e Malit Ziki, thonë. Si e shpjegoni faktin që këto mure që nuk ka një mbishkrim dhe nuk ka asnjë fakt të shkruar në zonën e kolonjës që ju gjetët, nuk janë të dëshmuar askund? Unë nuk shpjegoj, unë jam ushtar. Si është infrastruktura, si shkohet aty? Ka vështirësi antitrugore, nëse thatë për presme që nga Korça në pres shkohet për gjysmëore, si është situata këtu? Atje, kur shkon nga Erseka, për shkon në Leskovik në mes, aty pranë Barmashit, në atë mesarë këtë thonë. Atje është një qift shumë simpatik, Toni edhe Jonita, që kanë për një farmë. Toni është lopçar, merret prodhon viça në ato natyrë të bukur, me ato kullota, prodhon viça shumë të mirë. Dhe Jonita shërben në Sotira Farm, quhet. Edhe atje kanë bërë ca bungalow, ca shtëpi druri për të fjetur, kanë një shërben, kanë një restorant, bëjnë trofta aty sepse ka një... Edhe gjithë banorët që janë rrotë, shkojnë dhe i furnizojnë. Domethënë, nëse do të hash djathtë mirë të atij vendi, nëse ato ushqime që thuhen me kilometër zero, që i kanë përardhur nga kilometër zero, janë të gjitha fshatat aty, janë kopet tani që janë aty. Nuk kolonjarët më nuk japin kullota me qiraqe, të vinë nga dikur aty kam takuar njerëz që vinin, ose kope që vinin nga Buzdeti, Sheku i Merad, që bëjnë shtektimin baktis, të shkoni këta në dimër atje dhe vinë ata në verë këtu, tani ata thonë jo se i kemi për vete këto kullota, sepse janë në gjendje që t'ju shqeni baktim. Rruga si është? Rruga është, ajo rrugë që është gjithmonë, rruga nacionale, edhe kjo ferma Sotira është mund në rrugë. Edhe është bërë një destinacion, një vend shumë i mirë, ku ndalojnë gjithë, qoftë për një kafe, qoftë për gjë e bukur është aty për të shëtitur në ato pyll shumë të mrekullueshëm, lajfish, ahu dhe pishe, edhe për të arritur deri në Kamnik, që është maja më e lartë aty që shkon deri në 2043 metra, po këtë do ta tregojmë në dimër kur të shkojmë me ski atje. Kur vi momenti që të ketë edhe dobor. Po flisnim për Ilias. Për Ilias, jo Ilias. Ilias është emri, aty është një toponim që të kujton Virgjilin. Domethënë është interesante se kur udhton në Buzdetin e Jonit nga Butrinti e deri në Vlorë janë disa emra që të çudisin, siç është emri i Sarandës, që është emri i vjetër i Sarandës është Ankesm, që të kujton emrin, po në Butrinti e dim që ishte Andromaka, se ishte skllave atje që ishte princeshe Trojës, Grektorit. Pastaj dim që Saranda ka emrin çuditërisht që përngjan me emrin e babait Eneut. Pastaj një çik më në veri është Krorza, që është emri përngjan me emrin e gruas e Hektorit. Pastaj pak më tutje është Jal, që peshkatarët e vjetër e quajnë Jul, që çuditërisht edhe kjo ngjan me emrin e djalit të Hektorit. Pastaj kemi Ilias, që është emri i vjetër i Trojës. Pastaj kemi në fund fare kemi një gjë që quhet gjiu e Eneut. Unë e kam dëgjuar nga peshkatarët e vjetër që i thonë Eneut, ka 3 emra që quhet edhe Dafin, quhet edhe gjiri i Ariut, quhet edhe gjiri i Eneut, i thon tani edhe gjiri i Englezit, edhe të gjitha këto emra s'mund të jenë pa shpjegim sigurisht. Jo pa shpjegim jo, po të bëjnë kurioz. Të bëjnë kurioz për të ngritur një pyetje. Tani lebrit e Malet Vetëtima, e ka lexuar Virgjilin, edhe që ai ka shkruar për këtë shtektim të trojanëve, për lundrimin e trojanëve, buz akrokerauneve, Malet Vetëtimave, ku kaluan pastaj pjesën më të ngushtë, që është kanali Otrantos, për të shkuar në Itali, kanë lexuar Virgjilin dhe kanë vënë këto emra, apo këto emra kanë qenë atje dhe Virgjili. Po. Mirë, sigurisht që kur flet për momentet të tilla të mrekullueshme nuk mund të ndalësh asnjëherë, por që ndonjëherë shohim orën dhe na vjen keq që minutat përfundojnë shumë shpejt. Jo vetëm për ata që kalojnë pushime, ti kalojnë bukur, por ata që shkojnë të studiojnë ato, e të na vënë ca tabela atje, sepse ka në vende të tjera nuk ka histori kaq shumë, ka një histori shumë të vogël, për shembull, këtu ka zbritur Enea në Itali dhe shkojnë miliona turista për t'i parë. Po nëse kemi ato gur atje edhe ka mundësi që ato të jenë një vend banimi këtyre atëherë.
kemi pasuri shumë të mëdha. Ilir, falenderoj shumë që ishe këtu për gjithçka anasolle, udhëtimet, shpjegimet, pikpyetjet, kuriozitetin, pamjet dhe turizmin që shpresojmë që sa të vihet përmirësohet më tepër. Edhe unë të uroj që të kalosh një verë të bukur. Faleminderit dhe juve gjithashtu, dhe unë i falenderoj të gjithë ju miq që na ndoqët, shpresoj të keni shijuar këtë bisedë me kolegun Ilir Mati.